kanë një kafe. Unë i thash, të shë sa ku jeme te, ma të djali, që në verë, tha, që ka kalu. Pra dhe pak kanë një vjetorit. A keni fjet bosh? A keni fjet bosh? Ki thosh, të normal, njëri pyt. Ka të pytje, ka të se ja dhije që kanë fjet, po hajtë sa për me zxatë emision. Ta ta. Shta se jena në televizor. Jo! Jo, e ti pse thash ashtu? Se më tha mua, si thash mu, a i mua nuk më pëlqen me make-up. Më pëlqen pa make-up. Ta po, ajo tha dieta që do tha me ta heq make-upin. I thash unë për këtë. Po normal. Për shprejen që me ta heq make-upin. Po, po pse, është ka ka shumë, është gabimin tu? E me një fasurit lakur. E me një fletë lakur, dhe të shimë, komplet. Që e po shtërësirë që... Tani, okej, okay, dani për pjesë atje të rinë. Ha. Këni fjetë bashkë? Jo. Me thonë të fshrije. Jo. Shumë. Jo. Një vitë bashkë, s'keni fjetë bashkë? Jo, veç pak, veç pak. Kjo thot jemi në një njohje. Po, po të shi veç. Një vitë të gjithë njohje. Në gjë maj, ashtë... Po, një jemi nga shëgjërije për bashkë. Jo, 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 që kërri kjo, jo. Ashtë të t'jo fëtan fisin, apo atë t'jo veç ti? Jo, jo, po mi më në një mi këshu, shëqëri pra. Si shëqëri pra? Shëqëri, jo njëri. Tim, thu. S'kini fjet bashk? Jo. Zëbe. Jo, be, ku se be këto tim? S'ka shans, e besoti ka. E besoti ka. Po një lidhje me to? Jo. Qysh një vjetë e gjysë një vjetë si një lidhja? Fal, ti mund të njohë që njeri për shumë kohës. Po, qa thot i jetë të rezitimi? Jetë të bërë, fore. Pa, dhe, pa nuk ka shumë të mërë. Jo, fore. Mujtë ja. Barë, o zemrën, mujtë barë. Po, më vizirë, në është pikoti se i pak nojë vjetë. Një vjetë e gjysë një vjetë. Në me njohë të tem të të pas ka të brudu e njohë. Ska shumë se vla që shke. Robi mërzitë të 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 A jeni bashkë, Ando, Ando, pyetje e thjeshtë. Jeni në lidhje. Je single. Po, jam në një njohje, quhet kjo. Proces legalizimi. Po. Pa çfarë? Kanë fund dokumente. Po, kemi aplikuar, po.